është ku e sëndëruar të 21 grad, njështë të pëta ku e me dhe sonte, nuk jam vetëm, kolegu Roberte dhe tjetë bashkë për mua dhe me juve. Mirë mbrëma dhe përshëndetje, blerun kam knatësin gjithmonë kërë jemi së bashku. Gjithashtu njëjtë, Biles, ti e dinë që ka të thashë në zyre, thashë duesh më ardhë pak ma shpesh në emision, se edhe shikuset me siguri kanë qef, jo me siguri, po sigurisht se kanë qef me to. Këtë verë s'kemi qenë shpesh si verë në kalu me zbashku, me gjitha to. Ke pas angazhime, është të kuptushme. Si pas mundësive. Fandit shumë që keni zgjedhur programin Radio Televizionit 21, të shoqëroni me nejtë pak të në për këto minuta sa du t'jemi zbashku me 21 gradë, bashkë me mua, Bleronën, mësafirët cilë du t'i kemi pas pak këtu në studion verore në këte ambjente mrekullushën për herë të parë në qëtë ambjente. Ti për herë të parë, kjo është ambjente, një prej ambjenteve që une jo më një mas mirit dhe risa kemi njësë edhe njësë të një gradë, po shpresoj që edhe shikusit po knaqëm për dhe po takohen me neve, ju e dini numrin e telefonit, po nuk e di a dini që na njësim nuk të gjysë, robit të në ditën, unë e marë këso mesajë edhe thirje edhe gjatë ditës, nuk e din të është ta dojnë me pytë edhe kush është mësafer, ose dojnë me bo pytjet ma herët, nuk e di sa. Qka bom bënë për shtypje, po e për cilin në Instagram RTV21, vitin e kalum kanë qenë top pytje, pak si klishe, pak si të njëjtë ato, a din me bo fliti, përshka se ka qenë hit konga e lumit, si vjetë, zdi a guzhej me thonë, si vjetë, e kom thonë edhe unë edhe mra. Dëni me na qmend me pytje, a kishe bo bashkëpunim me atë këngëtare, në cilës as emri nuk du mja përmend, se nuk është këngëtare, po e dini për cilin e kam fjallin, ne, nën ty është ajo pytja, a kishe bo duhet me Unikatilin. Shërejt e Belullin studio duhet me Unikatilin. Besoj që ishdosh mu bo kjo pytje. Asune nuk ishdosh me përmend, me gjitha to Unikatilin pëlqen shumë. Ka tekstet mrekullushme, po nuk është momenti duhen me bëhat pytje. E di që tash keni me shtu dozën për i notu të po... Ose ndoshta unë me kisha shpresu që kanë me na mirë kuptu edhe mi janë ashkallu pak këto pytjet a kështë buduet me këto, a kështë buduet me këto. Jo një numëri madhi e sradës tonë edhe të gjithë një fënë me zveti, diku shka raporte matë mira për me bu një kongë ose tjesht nuk përshtatën për nga ana e vokalit ose qka do. Që mundet me qenë arsyja, kështu që ata e dinë mësë mirë se me konë bojnë bashkëpunim. E kemi bo mobi shop lona këtu me telefonat lajlajshëm. E du mi falendru për zemërësisht edhe kolegët në sheshin 21 për që përgujdesin për pijet, pak të në sonte këtu, edhe për ndryshe, dalëndyshe. Në sheshin 21 sonte keni Gentën edhe Etnon. Po, kështu që gjithë... Gentën edhe kolegën e ti Miljotin. Edhe gjithë ju që dojni me u arkëtu me muzikën e këti grupi që ta shëso vite është në skim, po ashtu edhe me Gentën, sheshin e steni është mëse i hapur për kret juve, kështu që mundeni me ardi, keni dyrët e hapura, ju e dini edhe vendodhje në sheshit 21, tashmë veç ka njësë edhe gjithë Sofi është i gatshëm për të pranu edhe numre në atyre cilët kanë rezervu veç se tavolinat e tyre, por edhe gjithë ju që dojni të veni edhe që kalon një noatë sa matë mirë sonte. Okej, po vazhdojmë tutje? Po vazhdojmë tutje të Prizreni. Qyteti Prizreni të është shumë aktiv në këtë periud. Po, është edicioni 15 i Dokufesit, festivalin ndërkomtari filmi dokumentarit, nga 5 dhe me 13 gusht do të qasë. Shtu që, prej atje e kemi visorin, fillimisht, nuk e disen apo na dëgjën. Vizi, përshëndetje! Po, Blerona, përshëndetje, përshëndetje Blerona dhe Robert. Qëre, be, qëre. Që shje e sonte? Robertin nuk e përshëndet, se këm posë momente shumë të mira me të nklin. A jeni mirë? Për momentin jam Prizren. Atmosfera është shumë e bukur. Është edicioni 15 që shë përmeni dhe Roberti. I doku festet. Një atmosferë mjaftë e mirë, shumë njerës, shumë vizitor. Visar, në cilin vend je për momentin? 238 filma do shfaqen këtë festival. Mbi urë? A mbi urë? Jo në rurë, mbi urë. Ekroni pak largë nuk po e vrej mirë, edhe unë tash i kom bodo vjetës po sho largë mirë, me Sadiku një, po shpesoj që ju po kaloni mirë. A po vrejë të kaloni? Po, jemi të kalu shumë mirë, veç... Po, Blerona?
Desha me të pyta, po vrejt që ka numër të madh të vizitorve, se dim që në Prizren shkojnë edhe qytetarët Prishtinës, po edhe krejt qyteteve tjera për me u knaqë me agendën e Videofestit. Po vrejt, mi numru si këm numru se në shumë, po ka shumë edhe është problem më fut të turma se nuk mund është me kalu gjithë Prizrenin, e kam fjallën, bile dhe me motora për shumë njështë këtë jena të kalu. Ajni lodhë, edhe është problem me kalu të këpjesa tjetër në mes turmës se ka shumë njështë. Po, me rëndësi atmosfera është shumë e mirë këtu sonde dhe nuk e dja këthejme. A po të mundësi me taku ndo një artist, aktor, regjisor me që 238 filma do t'jenë në konkurencë për këtë vit. A takove dikon të njofë shumë a joa? Nuk kam shku akoma të kinemoja, sepse atje do t'i ki pak më vonë ku do t'lidhemi edhe me njërën prej organizatoreve e cila do t'na folë pak më shumë për këtë festival. Visar, nëse sheni tjetër emision që është të realizu në këtë kohë në Prizren, dje nuk jemi na, është një kopje jona që ka fillu njëjtë në kohë një televizion tjetër. Mos shko më ullë aty me folë, nuk e ki bleronin aty asë mu. E më një episode. Së përri shpunë, okej, nuk shpunë. Për mës me thonit. Mës me nënit që ga bojmë shtu. Okej, pa tjetër. Nuk jemi në klin. Okej. Viske, dëgjuami pakës ma vonë, falimderit për prej teja dhe Sadiku që janë një të punë gatshëm prej zdoj qytete të nasjallin për atone. Tung tung.